Mirë, jemi rikthyer në studio, do të kem në lidhje të drejtë për drejtë kryeshnik Spahiut për të folur pak edhe për Kosovën dhe për Maqedoninë, por edhe për Shqipërinë, për gjitha zhvillimet që ndodhin ndër shqiptar. Zoti Spahiut, faleminderit shumë që je me ne sot, gëzuar një vit të mbarë. Atëherë, po e njës pak me, nuk e di nëse arrite ta shikoje pak zotin Kurti në rolin e një kapiteni tashmë të avionit në atë mesazh që përcolli për qytetarët e Kosovës në ditën e parë televizjes pa viza. Ky është vetëm një aspekt i parë, zoti Kurti ka në tryezë edhe dokumentin e asociacionit dhe shumë sfida për Kosovën përpara. Si e pat këtë moment, si çfarë mendoni se do të ndodhë gjatë këtij viti në Kosovë? Pa dyshim që ky është lajmi më i mirë për gjithë kombin shqiptar. Mendoj që gjysma e kombit shqiptar doli nga izolimi dje në vigjilje të vitit 2024 dhe pa dyshim dalja nga izolimi është një prognozë për zhvillim, për hapje dhe për integrim të gjysmës kombit shqiptar. Ishte një lloj pengmarrje e lirisë së qarkullimit për shqiptarët. Ka qenë një vendim i padrejtë i vonuar i Bashkimit Evropian, ku me thënë të drejtën është marrë me kosto shumë të lartë, Kosovës ishte dashur të paguaj shumë për të arritur hapjen e kufive dhe lirinë në kufit e Schengenit në perëndim. Ajo çfarë do kisha dëshiruar që në mesazhin e tij kryeministri i Kosovës qofte në rolin e kapitenit jo të avionit, po kapitenit të fluturimit të Kosovës drejt BE-s, do doja që ai ta shikojë Kosovën në BE dhe jo shqiptarët në migracion. Nëse kjo ka qenë një sukses apo jo i qeverisë, ne do ta shikojmë pas 6 muajsh. Nëse shqiptarët e Kosovës do të largohen 3-400 mijë për të mos u kthyer më, do të thotë që populli i Kosovës ishi pa kënaqur me shtetin e vet, me qeverisin e vet, dhe me varfërinë e cila padyshim është shumë e përhapur dhe Kosova mbetet përsëri një nga vendet më të varfëra në Europë. Unë do dëshiroja që pjesa më e madhe e shqiptarëve të Kosovës të shkonin si turist, të shkonin si vizitor për të takuar të afërmit të tyre. Por fatkeqësisht kjo nuk do të ndodhë. Mendoj që mijëra shqiptarë të Kosovës do të largohen. Shpresoj që mos jetë një eksod masiv. Shpresoj që të jetë një largim legal i njerëzve të cilët shkojnë për të shtruar profesionin e tyre dhe të kthehen përsëri në Kosovë, ose të shkojnë për të vizituar të afërmit e tyre dhe sigurisht brenda afateve ligjore të kthehen. E dyta, një gjë ne duhet ta ndajmë shapin nga sheqeri. Unë do kisha dashur që BE-ja së bashku me hapjen e kufive kishte hequr dhe sanksionet për shtetin e Kosovës. Kosova është ende i vetmi shtet në Europë që mbylli vitin 2023 dhe hyrin vitin 2024 si një vend nën sanksione ekonomike, diplomatike të Bashkimit Evropian, si një vend nën sanksionet e NATO-s, e cila ka pezulluar stërvitet ushtarake me trupat ushtarake të Kosovës, si një vend i izoluar nga Washington, ku prej një viti zyrtarët e qeverisë Kurti nuk lejon të shkojnë në Washington, përfshirë dhe Albin Kurtin. Unë do kisha dashur që në atë avion të futuron dhe Albin Kurti transit duke shkuar të kalon të Atlantikën, dhe mos kishim një kryeministër që se ka përcente do të qanë. Unë do kisha dashur që Kosova tishte ma afër se Serbia në vitin 2024 në bashkimin. E kuptoj. Gjithsesi ka edhe një kërkesë që prej një viti të bërë nga Kosova që ndron në sirtaret e Komisionit Evropian, është kërkesa për statusin e vendit kandidat. Mendon se presidenca belge e Bashkimit Evropian mund ta marrë në konsiderat? Patjetër që Bashkimi Evropian në radhë parë ka interesat e veta për integrimin jo vetëm të Kosovës, po të gjithë Ballkanit Perëndimor, me qëllim që të pastrojë një herë për gjithmonë ndikimin rus
ndikimin e Moskës në Ballkanin Perëndimor. Tashmë dihet qartë që ndikimi I Moskës dhe I shërbimeve ruse në Ballkanin Perëndimor dhe kryesisht në Serbi, Malzi, Maqedoni, Bosnjë-Hercegovinë, por përfshi dhe Shqipërinë apo Kosovën, po disi më pak në dy shtetet tona shqiptare, ndikimi rus është I ndjeshëm dhe rreziku është gjithmonë permanent për hapjen e krizave apo vatrave të konfliktit. Dihet qartë që Rusia investon dhe shpenzon miliona euro për destabilizimin e Ballkanit Perëndimor dhe mjafton kaq që Bashkimi Evropian dhe Washingtoni të jenë së bashku, ndoshta për të kapërcyer dhe çdo procedurë apo rregull për ta përfshirë Kosovën, Shqipërinë dhe gjithë Ballkanin Perëndimor në BE. Ajo që un kam frikë është që nuk do të ndodhë një antarësim apo një integrim I pjesëshëm I shteteve me radhë, por BE-ja do të presë që o do të na fusë gjithëve paketë të gjashtë vendet e Ballkanit të Perëndimor ose do të na lënë jashtë të gjashtëve. Dhe kjo është ana pozitive po dhe ana negative. Pse është ana negative? Sepse mjafton një shtet të jetë jo stabil apo të përbëj rrezik për futjen në BE dhe të penalizohemi të gjithë të tjerët. Dhe në këtë kontekst do doja të thoja që Kosova dhe Shqipëria duhet të jenë flamurtar dhe të paraprin një dili, një marveshje me BE-n për realizimin dhe gjithë objektivave dhe kërkesave. Që do të thot? Që do të thot, ajo që ka ndodhur me Kosovën, duhet kishë ndodhur me Serbinë. Mendoj që në këtë fillim vitin nuk duhet të nxjerr fajtorin, po e kam shumë të vështirë të besoj që faji I takon 20 e sa shteteve të BE-s, apo I takon Washingtonit, pra nuk mund të jetë gjithë planeti gabim dhe të jetë Kosova në rregull, por do doja që kjo mos ndodhte. Kosova nuk duhet të jetë në sankcione dhe izoluar. Mirë, duhet ndalim pak në një shtet tjetër fqinj, po që edhe ky vend në këtë muaj shënon histori, është Maqedonia e Veriut, për herë të parë do të ketë një kryeministër shqiptar, edhe pse për të kujtuar me mandat teknik deri në realizimin e zgjedhjeve, por prapë se prapë emri do të jetë kryeministër shqiptar. Mendoj që ky është ndër hapat dhe lajmet më të mira. Si të shikohet që pothuajse shumica e Ballkanit Perëndimor në periudha të ndryshme drejtohet nga shqiptar, ndikimi shqiptar sa vjen dhe rritet, që do të thotë edhe sikur të kishim një Ballkan brenda në BE, do të thotë që do të kishim disa vota shqiptare, disa zëra shqiptar, disa zëdhënës të kombit shqiptar. Nga ana tjetër, tashmë gjithë Europa apo bota është e qartë që shqiptarët me Maqedoni nuk janë më minoritet, si që janë minoritetet e tjera në vendet tjera në Balkanit. Tashmë është e vullosur dhe e sankcionuar që shqiptarët janë komb shtetë formus, që do të thotë ka një status juridik dhe politik të kapërcyer nga statusi I minoriteteve, nuk janë pakicë, përkundrazi, ata janë gjysma e shtetit të Maqedonisë së Veriut dhe tashmë janë integruar dhe janë faktori determinant në çdo lloj qeverisje të Maqedonisë. Fatmirësisht Shqipëria nuk ka ndërhyrë në marrëdhëniet e brendshme të Maqedonisë së Veriut. Ndje keqardhje që javën e fundit ka pasur zëra qoftë nga partitë shqiptare, qoftë nga ato maqedonase, që bënin thirrje që kryeministri I Kosovës mos ndërhyjë në punët e Maqedonisë. Ka pasur zëra që vetëvendosja mund të futet të garojë në Maqedoninë e Veriut. Po e them troç për ata që në kuptojnë. Madje po e përcjell edhe për Albin Kurtin, do të ishte një aventurë e dytë e dështuar e Albin Kurtit dhe vetëvendosjes nëse do të garojnë zgjedhjet e Maqedonisë. Do t'i kërkojë Albin Kurtit që mos bëj gafën që bëri 2 vjet më parë në Shqipëri, sepse rezultati në mos I njëjtë do të jetë I ngjashëm me rezultatin 0.1-0.3 që mori në Shqipëri. Do ishte mirë që suksesi Kosovës, që kanë Kosovë kjo lëvizje, mos zbehet me urin apo etjen
për pushtet për te kufive. Kosova është mjaftueshme për Albin Kurtin dhe vetvendosjen. Nuk mendoj që Kosova është e vogël për këtë, për këmbët e vetvendosjes. Mendoj që mirë është t'i fusi në dy kucët e Kosovës, është e mjaftueshme të qeverisë atje dhe mos ndërhyjë në punët e brendshme të Maqedonisë. Por të mbrojë interesat e shqiptarëve në mënyrën e duhur, në momentin dhe kohën e kërkuar, ashtu siç po bën dhe Shqipëria në këtë moment. Vim pak në Shqipëri. Dy çështje duket se shënjuan edhe fundin e vitit, çështja e zotit Berisha, tashmë në arrest shtëpie, gjatë ditës së sotme kemi parë mbështetës të tij poshtë pallatit ku ai banon, ka dalë në dritari, ka përshëndetur, ndërkohë që mesazhin për ta e ka përcjell vajza e zotit Berisha, Argita Berisha. Çfarë mendon se do të ndodhë gjatë këtij viti me grupimin e drejtuar nga zoti Berisha? Gjdo aksion politik, unë personalisht kam një origjin të aksionit në teren, të aksionit aktiv, dhe unë gjithmonë mirëpres një opozit fort, një opozit rrugës, një opozit e cila tenton të bëjë presion të fuqishëm një qeverie. Mendoj që një qeveri që gëzon majorancë, si ajo e Kosovës, si kjo e Shqipërisë, pra që ka mbi 50%, ka nevoj për opozitat forta që ta mbajnë në presion, se për ndryshe qeverit bëhen shumë arrogante, si që shka bërë kjo e Tiranës dhe ajo e Prishtinë. Por dhe nuk e kam pritur kur që sa më shumë skandale plasin e qeverinë e socialistëve, aq më shumë zbehet apo zhbëhet opozita e Tiranës. Leti referohemi, sepse në politik, gjithmonë, rezultati matet me zgjedhjet. Dhe po t'i referohemi, letë themi, skandalit të Rogozhinës, skandalit të Kuksit, ku kryetarët u përsëritën zgjedhjet, apo kryetari Kuksit iku pas një skandali, apo po ashtu në Bulqiz, të gjitha këto u fituan përsëri nga socialistët. Madje u fituan më thellë se rezultatet e para. Opozita humbin në bastionet e veta, aty ku për 33 vite ka pasur mbështetjen më të fortë të militantëve, aktivistëve të vet. Kjo nuk ka asnjë logjikë politike dhe me sa duket Shqipëria nuk ka krahasim me vendet e tjera. Unë kam pritur që në momentin që Berisha mund të arrestohej, sheshet do të mbusheshin plot. Nuk e kam pritur kur që Fredi Beleri në varrim në gjyshes të mbledhi më shumë njerëz se Berisha ditë në arrestim. Kjo është e pa imaginushme dhe mjafton kaq të bësh analizë, të shikosh qëndrat tregtare janë 100 herë më të mbushura për shopping për vitin e ri, se sa pra të krahasosh tegun apo megatekun apo që të unë me mitingun e Berishës është e pa krahasueshme. Krahasosh rradhën e gjelit detit, krahasuar me mbështetjen për kauzën e Berishës është e pakrahasueshme. Dhe kjo është dëshpëruese, shikosh se si një lider politik që erdhi me 1.200.000 vota në 1992 për një faqe të re në kapitullin politik në Shqipëri, ka të ndiset nga 1.200.920 mbështetës. Dhe padyshim, pa për te çdo lloj analize, jo e braktisën, jo presioni. Jo, po ndoshta zoti Berisha nuk i ka thirrur, nuk i ka ftuar ata njerëz që dalin të bashkohen për çështjen e tij. Paktën kështu kanë qenë kalkulimet e disa prej mbështetësve të zotit Berisha. Ndoshta ju keni qenë e zënë me lajmet dhe nuk keni parë fjalimet e Berishës. Po Berisha 24 orë në 24 ka bërë thirrje për mosbindje civile për revolucion. Pra, Berisha ka konsumuar çdo thirrje për të nxjerrë të madh dhe të vogël. Po fatkeqësisht as familjarët e deputetëve, sikur çdo deputet të nxirrte protestues, aq njerëz sa kanë pas të ftuar në dasmën e kalamajve, do ishin mbushur sheshet. As familjarët fisi i tyre nuk i mbështet këta njerëz. Dhe kjo tregon që përfundimisht kjo opozit nuk përfaqëson më një kaos popullor. Pastaj, debatet e tjera që zhvillohen në media, nëse Berisha do t'ja lëri vajzës ti partinë apo dikujt tjetër, janë krejt parëndësishme. Pse?
sepse këto janë pastaj çështjet e brendshme. Çështjet e brendshme të cilat ky grup militantësh apo anëtarë që ndjekin këtë parti, nëse duan të ndjekin një parti e cila shkon nga humbja në humbje, nga rrudhja në rrudhje, nga shpërbërja në shpërbërje, të votojnë këtë duan kryetar. Absolutisht është e drejta e tyre që thirrjet nga Osali o Hero le t'i kalojnë tek fëmijët apo tek familjarët e tjerë me brohoritje, por kjo nuk është zgjidhja. Pra, nuk është zgjidhja për misionin në cilën është krijuar kjo parti. Në qoftë se kjo parti ka si mision vetëm një kauzë individuale për të hequr dorë një herë për gjithmonë nga pushteti, dhe me sa duket një herë për gjithmonë kanë hequr dorë nga pushteti, atëherë ne duhet shikojmë një garë e cila i përket pas 15 viteve mbes Zahos, djalit të kryeministrit dhe vajzës së ish kryeministrit. Po, unë nuk jam këtu për të bërë prognozën. Jo, e kuptoj, por si do të funksionoj tashmë ky grupim, sepse ne pam zotin Saljani që për herë të parë mbas 2 vjetësh ose një viti më sakt, u shfaq në selinë e Partisë Demokratike, mbajti aty një deklaratë, këta kam ardhur për të bashkuar, sepse lideri jonë është burgosur, ndërkohë që ka pasur zëra që edhe grupimi i deputetëve mbështetës të Gazbardit do të bashkohen tashmë me grupin e rithemelimit edhe zyrtarisht, jo vetëm në parlament. Si do të funksionoj nga ana tjetër kemi zotin Berisha që thotë do të drejtoj vetëm unë këtë parti, askush tjetër? Lajmi i arrestimit një ish kryeministri asnjëherë nuk është i mirë. E kam thënë dhe në emisione të tjera, në këto 3 vite ish kryeministri i tretë që arrestohet. Pas Bilson Ahmetit, Fatos Nanos, Sali Berishës, nëse i ndodhe Ilir Metës, i bie që ne të mbyllim një cikël që kush ka postën e kryeministrit, pas disa vitesh arrestohet. Pra, 100% e kryeministrave shqiptar shkojnë në burg. Dhe kjo padyshim që nuk është një lajm i mirë për ne shqiptarët. Nga ana tjetër, unë i mirë kuptoj të gjithë demokratët, të cilët e konsiderojnë si një ditë të errët arrestimin në shtëpi të liderit tyre, duhet të ishte bërë ç'ishte mundur, çdo mjet ligjor që të ishte shmangur, pra ndoshta edhe me detyrimin për paraqitje, sepse në fund fundit Berisha po e vazhdonte aktivitetin e tij politik. Nuk e kuptoj pse u arrit në këtë pikë që nga të shmangje detyrimi për paraqitje, mos e ekzekutonin dhe mos i bindeshin vendimit gjykatës, po të vijë në këtë pikë në arrestit shpiak, do shta kanë konsideruar që këshu mund viktimizohet dhe martirizohet, duke ndjekur, duke konsideruar vetën Mandela e shqiptarve dhe duke ndjekur shëmbullin e familjarve të Mandelës që organizonin protesta kur baba i tyre ishte në burg. Nuk i dihet llogarisë, këto mund të jenë llogaritë të gabuara, sepse ka shumë disavantazhe në raport të zotit Berisha. Pastaj mos harrojmë një gjë, standardin në kërkesat ligjore mund ta kërkosh kur ti veti ke respektuar dhe ke krijuar një standard në të kaluar. Çdo demokrat nuk duhet harroj që Partia Demokratike kur ka qenë kryet pushtetit dhe Berisha ka qenë president, Fatos Nano është arrestuar për disa konserva peshku. Nuk po i hy themelit çështjes, po flas është arrestuar. Pra, është hetuar në gjendje arresti. Nuk është hetuar as në shtëpi, nuk është hetuar as në detyrim për paraqitje, po në arrest me burg. Dhe të drejtat e kryetarit të opozitës në atë periudhë nuk janë respektuar. Të drejtat e ish kryeministrave në atë periudhë, nuk janë konsideruar. Dhe e drejta morale për ta kërkuar kur je vetë në opozitë, të ka rënë. Nuk ta kërkoj dikush tjetër, po jo këta. Në këtë aspekt do të thoja që duhen bërë përpjekje që këto procese mos shikohen si procedura inkuizicioni, sepse nuk janë pozitive. Mund të ndodhë që të kthehen në bumerang. Qoftë për opozitën, qoftë për qeverinë, qoftë për drejtësinë, qoftë për shoqërinë shqiptare, dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm sepse këtu krijohet standardi. Realisht e themë bindje që nuk duhet pasur shumë kujdes në hetimin dhe gjykimin e zyrtarëve të lartë. E kuptoj. Mirë, duaj një koment për majorancën, si e shikon? Kemi
Në fund të vitit pati kontrole, hetime pasurore edhe për ish-ministrin Ilir Beqaj, të tjerë zyrtarë janë në arrati, për disa të tjerë është bërë kurs në gjykatën e lartë, kërkohet kthimi tyre në burg. Çfarë po ndodh me mazhorancën? Si e shikon pozicionin e zotit Rama në këtë situatë? Pozicioni Edim Ramës është ka lindur me këmi që ka një opozit të shpërbërë para dhe një opozit me lideret e saj në procedim. Gjdo loj opozitet tjetër do kishtë rëzuar qeverin Rama. Qeveria Rama është qeveria me skandalet më të mëdha të korupcionit dhe skandalet më të mëdha të politikës në 33 vite në të fundit. Kush janë disavantajet dhe avantajet, kush janë dështimet dhe sukses. Në ratë parë, kësaj qeverie për 10 vjetë janë arrestu gjithë burra. Shka të ndisë në një qeveri grash, sepse gjdo burë o është në kërkim, o është në arrati, o është në burg, o ka është përjashtuar me ligjin e dekriminalizimit dhe është detyruar të marri vetëm grash, sepse do është ta seksi femër, është pak më imbrojtur, është më pak më imun, ndaj krimit ka më distancë, dhe tashmë ekziston frika që çdo burr tjetër socialist që do e përfshi do i dalë implikuar. Nga ana tjetër, sikur më parë gjysma e qeverisë apo një pjesë e madhe e kryetarëve të bashkisë është bërë rutinë, po ishte kryetar bashkie socialist, patjetër do të kesh një pjesë e një grupi kriminal. Po ti shikosh gjithë rrethet dalin me probleme. Nga ana tjetër, varfëria në Shqipëri është e peskajshme, e polarizuar. O kemi 5% popullsisë janë miliarderë, dhe zotrojnë kullat, bizneset e tjere tjere, ose kemi atë shumicën e cila vuan për bukën e gojës. Socialistët vetëm si socialistë nuk kanë vepruar, sepse nuk ka një sistem social në Shqipëri. Nuk ka vendosur një sistem për të studuar minimumin jetik. Nuk është vendosur një pagë minimale, një pension minimal, nuk ka sistem sociale, nuk ka shtëpi të cilat mbulohen me mbështetje sociale nga shteti për të pastrehet, për të patë punët, për qirat ullët të mbuluar nga shteti. Këta vetëm si socialist nuk qeverisin. Dhe pa dyshim që nëse do të kishte një opozit me individ të ri që nuk kanë qenë politika apo në parlament dhe njëherë, unë mendoj që qeveria Rama do të ishte larguar dhe kjo është pjesë e dështimeve të saj. 2-3 sukseset të qeverisë Rama janë marrëdhëniet me ndërkombëtarë që kanë mundur të krijojnë një lloj stabiliteti politik dhe diplomatik më të madh se fqinjet në rajon. Mm-hmm. Pra sot Shqipëria diplomatikisht dhe politikisht është më stabile se sa Maqedonia, Mali i Zi, Serbia, Bosnia dhe Kosova. Marrëdhëniet bilaterale me shumë shtete partner kryesor si Washingtoni, Parisi, Brukseli, Berlini, Londra janë shumë të fuqishme dhe në nivel jashtëzakonisht lart. Viti 2023 u mbyll me dy samite të rëndësishme, si asnjëherë tjetër Tirana u bë kryeqyteti i Ballkanit. 2023-shi sikur në histori që nga koha e Ismail Qemalit u shënua si Shqipëria turistike, u vizitua nga 10 milion turistë. Sot në çdo vend të Evropës po të thuash jam nga Shqipëria. Për te ati imazhit negativ ku na shikonin si Kolumbia e Europës, tashmë na shikojnë edhe si një vend nga perlat e bukurisë natyrore apo turizmit e tjerë e tjerë, pra ne përfaqësojmë një tokë të bekuar, të cilën ka qenë e panjohur nga të huajt. Jemi një vend i cili frekuentohemi rrugëve të Tiranës, aqsa dëgjon shqip, dëgjon dhe italisht, anglisht, spanjisht, dhe kjo është një sukses. Dhe mendoj që këto janë dy risit kryesore dhe sukseset e qeverisë së socialistëve, por dhe ajo Shqipëria urbane, që do të thotë, nëse dikur në qytete si para 10 vitesh, në qytete si Gjirokastra, në qytete si Pogradeci, në qytete si Berati, në qytete si Lezhë, në qytete si Vlora, po dilje pas orës 6, hani qendër rrugës, se ishte shkretir, sot mbulohesh nga turist. Nuk ka hotele në Gjirokastër, në Berat, në Lezhë, në Vlorë, në Korçë, në Pogradec,
e gjithë Shqipëria për shkak të një zhvillimi urban brenda qyteteve, është bërë frekuentueshme dhe ky është sukses. Tani të vim të sfida pas dështimeve dhe sukseseve, viti i Ramës është një premtim, që nuk e di do e mbaj apo jo, nuk dua ta paraqyroj. Në qoftë se e mban, bravo i qoftë, në qoftë se gënjen, turp i qoftë. Ka premtuar shqiptarve në 2024 pagën mesatare 900 euro. 900 euro pagë mesatare do të thotë që shumica e shqiptarve të kenë një pagë afro 900.000 lekë të vjetra. Ata që punojnë në administratë. Ata që punojnë në administratë, po janë 200.000 njerëz në administratë, nga 4 vetë në familje, 800.000 shqiptar jetojnë me rrok administratë, e para. Dhe kjo nënkupton dhe rritje, se të rritë këtë shpagën mesatare, do të thotë që rritë edhe minimumin. Mm-hmm. Këtë gjithë duhet, si një qeveri socialistësh, Edi Rama duhet mbaj premtimin për të rritur pagat minimale edhe në sektorin e biznesit privat, i cili mendoj që është rekord në punën e zezë. Jam skeptik që mund të realizoj këto objektiv brënda 2024-ës, dhe du t'i ftoja të gjithë shqiptarët që nëse e mban, ta mbështesin. Ndoshta e bën 2025-ën si vit zgjedhor. Nëse gënjen, ta braktisin. Do më thënë, politika është kontratë, dhe Rama ka bërë një premtim për me bukën e gojës e shqiptarëve. Pra shumica e shqiptarëve jetojnë me pagë. E kuptoj. Dhe kjo është kontrata më e rëndësishme që ai ka bërë për këtë vit para elektoral. Tani për fushat, për strëfushat, po e mbajti, shpresojmë që të jetë korrekt në raport me premtimin që në fund fundit i ka bërë atyre që e kanë votuar, sepse në administrat nuk besoj sa i ka demokrat, i ka kryesisht socialist. Të cilët prapë edhe po si auriti do ta votojnë. Spahiut, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Është vetëm data 2, kështu që kemi kohë për të parë e për të analizuar gjithçka çfarë do të ndodhë në vendin tonë. Faleminderit shumë. Dhe gëzuar. Faleminderit. Shkëputem për një hapësirë publicitare.